Senão lá saliu. Don momento não admiro me groan. Senão não chama aspecto as pias de lhaime veros. Do que se em futuro é nior por ndjekset, a e gjithë mon ka lën e lajmë. Qifti në fjallë, si gjithmon, i kam pjetuar viteve. Këtë herë, ai bashkë me gruan ka ndarë momentin më të mirë, ku të dërshyhen duke buqeshur dhe të regojnë lumturin që kanë mes vete. Por më shumë, shikojnë imazhin. Ata po duken për mrekulli dhe po shkëlqejnë, si çdo herë tjetër.